Tash do bëjmë tavë. Koçeria është një profesion i trashëguar disa vjeçare. 400-500 vjeçar flitet për në fark. Unë për vete kam trashëguar përgjyshi, stërgjyshi dhe deri kebaba. Është i profesion i vështirë, gjithë jeta në lagështirë, temperaturat larta e të ftohta, por është i profesion që e dashuron. Ambienti ku jemi ne këtu ka qenë që para viteve 90. Koçeri që varesh nga fabrika porcelanës, kishte lidhje fare me fermën. Tu kemi punuar shumë punëtor, shumë profesionistë, kemi shkuar deri 27 punëtor. Kryesisht tavë me vorba. Përveç tyre kemi bërë dhe baza lulesh, qypa, katrove, po jo në atë masë sa që njohëm tavë me vorba. Ka ndetur në fark, sepse lënda e parë është këtu në vend. Lënda e parë që është argjile. Edhe vendimsi si që shtufi, e vëshë me rrallë njëra pas tjetërës. Është argjile veçantë, edhe ngjyrën e ka më të verdhë, plus pasi që është si plastelin, ka një ngjyrë që është si plastelin. Bëhet përzierje me shtufë, shtufe shtumbën, 30% shtufë. Futet atë makineri që përpunohet, pastaj vazhdojnë të orë që donë një farë kohë që të tha sa më vashtë është që më e mirë. Pra jo të shtatë në temperaturat larta, kjo periudha të shtip, pa periudha më mirë për punën e koçerisë, është periudha pranverë, vjeshtë. Do të tha sa më shumë të ketë i përqindje sa më pak lagështirë dhe pastaj futën në forë. Mbas viteve 90, pati Goxha Rohati si gjithë profesionanët edhe koçeria u lëkon shumë. Nuk kërkohej shumë në tava, u zëvendësuan qypi, katrova edhe vaza u zëvendësuan shumë me plastikën. Mbas 2-3 vjetësh, mbas ndryshimit të sistemit, u fuqizu përsëri pra tava, kryesisht tava ka hyrë masë, pothuajse të gjitha rrethet. Nga ju u ngri. Megjithëse njihet tradicionale e Shqipërisë mesme, tash po përdoret në gjithë rrethet. E fsheta e tavave të farkës është se të mban nxehtësinë për një kohë shumë të gjatë, ashtu si kur zihen në mënyrë graduale shumë shpejt avash, tjetër gjë edhe temperaturën e lën shumë avash. Pra aty që gatuar në tavë, të paktën mbi gjysmëor, mos më thoni ora e rrjen ngrohtë. Kjo është e fshehta e tavëve të farkës. Tash do bëjmë tavë. Për 4-5 veta. Po njëta gjë është, pra duhet të qëndrohet të vinë qendër. Vazhdo me hapi. Nuk duhet raporti i trashësisë, do të jetë në mënyrë uniforme. Ne kemi pak lart. I bëjmë buzën. Kryesisht ne i bëjmë buzë sepse derdhët gjella si pjesë i duan pa buzë. Buza është trashëgimi. Që gjella nuk derdhët për e me lukë si që donë buzë. Të ka i pjesë i përtoj në i la, e në thotë mos i bëj buzë nga brënda. Kryesisht lokale. Kjo është tavë. Për 4-5 vete. E njëjtë gjë edhe kjo donë po aq sa, po që më u tha, do rreth një javë të thahet. Përzierë është bëhet me shtufë, rreth 30% shtufë, dhe pjeke bëhet me dru. Ka një kosto, por pjeke me dru është shumë higjienike. Që kjo është fuga e para viteve 90, ku ne kemi punuar 27 punëtorë. Është mor 6 vjeç me tull shamot, që nuk ka lëviz nga vendi fare, me ujgjani. Dhe për një të ne shifshim temperaturën, të gjitha këto, nga për një të ne shifshim temperaturën, duke vulkanit, ishat, po gjaku si për që del. Nga poshtë futeshin drunët, konsumosh janë shumë shumë drunët. Por, nuk e punojnë do të tash sepse është shumë i madhe dhe të është kohë për të mbushur. Pra në ndryshim me furrën e madhe që ishte atje, kjo është shumë e vogël. Kjo është 1 metër kube gjysmë. Unë e muj e mbush afërsisht një herë javë. Prodhimet që janë brenda, i lej një pjesë prodhimeve sepse nga temperatura prodhimet e para thyhen. Nga që ishin në diell,
i fusin hije, janë gati për të vunë bishtat, për të vunë bishtat kapset që kapet sipër. Do një fartharje, po jo aq shumë sepse nuk njit mirë. Të që janë gati për të vunë bishtat. Ka një kohë 8 deri në 10 orë që zgjat procesi i pjekjes. Zjarri shumë avash, sa fund fare arrin në 900 gradë, në kulmin, pra që zjarri në përfundim, arrin 900 gradë. Dikur, para vitit 90, ne kishim termoqift ose kone që quheshin, ndërsa sot e njeh me sy. Ne e dallojmë kur vjen temperatura që nuk ka nevojë më shumë se kaq. Aq sa kohë do të piqet, sidomos në verë do më shumë të ftohet, por në dimër do mbi 15 orë që të ftofet. Jemi të kënaqur, është një profesion që pak të jemi të pambarur, por që ka kërkesa. Ndihem mirë që po më të shikon edhe tjerë. Të si të gjithë profesionet që të trashëguara kryesisht merret duke shikuar profesionistët përpara. Edhe unë të tillë e kam më shumë të trashëguar, duke pa timat në mënyrën si punonte, po duke evoluar më shumë, qofse imat punonte me ne theshim këto qile me dorë, sot ka evoluar, po është torna me korrent. Në përgjithësi merret qyfmi. Unë kam stërnipër që vinë e ndjekin gjithë veprimet që unë punoj duke prodhuar tava. Të gjithë veprimet, stërnipi është 5 vjeç, i din gjithë veprimet që bëhen për të bërë një tavë për një prodhim. Pra, më shumë është duke e parë nga të tjerët, pastaj duke e praktiku. Sa më shumë të praktikosh, aq më i aftë bëhesh. Kjo është pjesa e profesionit. 60% e klientëve janë lokalet. Ka edhe nga ato që marrin për qejf një tavë për të gatuar në shtëpi. E mirat është që gjellat gatuat në zjarr në prush. Por sot janë të rralla familjet që kanë këto kushte për të gatuar në prush. Gatuat edhe në vatra, gatuat edhe në furrë, por jo, as edhe një herë në gaz, sidomos në flak. Po e vore në flak, tava thyhet. Aty është e fshehta, sepse temperatura nuk është më në formë dhe thyhet. Unë punoj çdo ditë të javës, çdo ditë të vitit, thjesht edhe dimër edhe verë, që asnjëherë kur vi klienti unë mos jem poshtë për prodhim. E kam ndjerë kënaqësinë, plus mos është anë ekonomike. Si çdo profesion ka fshehtat e veta. Kënaqësia më e veçantë është që jam privat. Nuk u bëram as kënd, duhet punoj pothuajse edhe 10-15 orë, nuk do të punoj fare si marrëleja as kërkund. Privati këtë të mirë ka. Por ti imponon të punosh sa më shumë. Nuk ka si ka qenë dikur 8 orë në punë dhe mbarova, por ka rast që punoj edhe më shumë se thash edhe 10 edhe 15 orë në verë. Mbi të gjitha është trashëgimia, që një profesion që unë e kam të trashëguar, po e lej dikujt. Kjo është kënaqësia më e veçantë. Përveç se pastaj edhe anë ekonomike, se në këtë moment që ne jemi duke folur, më ndihmon edhe mua shumë. Mosha bën veten, unë s'kam atë fuqi që kam patur para 10 vjetësh. Për punë të rëndomta i bën djali. Ndërsa pjesë të tjera teknike i bëj vetë. Prandaj po bëhet i mirë. Edhe po e dashuron profesionin. Çdo zanat duhet të dashurohet. Po se dashurohet mos i ka.